Ish zyrtari i policisë dhe njerësh ish këshilltari i presidentit Shamsi Prëmçi flet mbi hetimet që SPAK po zhvillon për aferën me bazën detare në Sarand. Prëmçi thot se ministri Olta Gjashka dje duhet kishte dalë me pranga në duar nga SPAK-u. Arroganca e ministres Gjashka dhe babzia për t'u pasuruar në një kohë shumë të shkurtër e ka çuar dje në SPAK. Unë kam menduar që të mos dal fare nga SPAK-u, të dilte me pranga në duar dhe të shkonte te 313-a. Por shteti rezulton i kapur, se çfarë është bërë me pronat e ushtrisë janë dhënë në përdorim me formulën 1 euro, thot Prëmçi.